Bie bore e parë në parku në kom bëtar Shebenik i e, e paratë të dëborës kanë zbardhur parku në kom bëtar Shebenik i Ablanic. Bora ka të reqër edhe turistët e parë. Agencia kom e zonave të mbrojtura ndau momente nga një gjitja turistve në majën e reshpës në lartësin 2262 metër në binivellin e detit. A kozma tha se një grup turistësh zgjodhën të ngjiteshin majën më të lartë të parkut, Maja e Rreshpës, në lartësinë 2262 metër mbi nivelin e detit për të shijuar nga afër të e parë për këtë vit. Parku kombëtar i ekosistemit, Shebenik e Jablanic, shtrihet në verilindje të vendit, në kufit e administrimit pyor të Librajdit dhe ka një si përfaqet të përgjithme prej 33.927.606 hektar, ku pjesa me madhe, kryesore zën pyjet, pasta i kulota, toka bujësore dhe ajo jo prodhuese shkëmbore si dhe trojet. Parku shtrihet brenda kufive të bulqizës, Stë në rrugën Librash dorës ura e lumit Rapun, pram fshatit Zagosht, shkalla e lunikut, fshati Lang dhe Fush Studen.